Jo, më falë. Ju lutëm. Një sekundë, një sekundë. Ju lutëm. Ju lutëm, se ju e ngrini gjithmonë pretendimin, pse më ndërprisni pa më dëgjuar. Zoja drejtuese dhe pastaj të vendos nëse ka të drejtë sipas rregullores apo jo. Po minimalisht fjalën do ja jap. Sepse është ministër. Zhurma nuk është argument. Ministri ka të drejtë në kushtetutë të ndryrë në çdo. Neni 103 i rregullores kuvendit e ka përcaktuar qartësisht vijimin e këtij debati. Që nga fillimi i kësaj seance deri më tani, nga ana juaj ka një anashkalim të plot të nenit 103. Zoja drejtuese seancës, ne jemi mbledhur sot këtu dhe mezi po presim të hymë në debat për të diskutuar mbi raportin e këtyre institucioneve. Është shesharake ajo që po ndodh, që pjesa më e madhe e pyetjeve as nuk kanë fare të bëjnë me atë që jemi mbledhur sot në këtë seancë. Dhe prandaj zoja drejtuese seancës do ju kërkoja që ti referohemi saktësisht për caktimeve të nenit 103. I kemi vënë detyrim institucioneve që kur vinë të raportojnë kuvend, të sjellin raportin 2 javë përpara. Shumë e drejtë. Dhe institucionet kanë sjellë. Jemi mbledhur në komisione për të shqyrtuar raportin. Tani, ka mundësi të ketë ndonjë pyetje për raportin minimalisht. Dhe e dyta, nuk mund të jetë kështu e zhbalancuar kjo seancë. Ju këtu po bëni diskutime, ne pjesa tjetër këtë jemi mbledhur të vim me diskutime. Po mi fal kush jeti që bën mirë, sigur a thua ti po na cakton ti kush drejtën flasim neve. Unë kam me përdorimin e me kesh përdorimin. Një zotri ka konflikt interesi të bëj pyetje këtu. Zotria atje në fund. Kaq. Zoja drejtuese seancës, ju lutem respektoni rregulloren. Faleminderit Zoti Balla. Zoti Bardhi. Themun. Nëse ka një njeri në këtë sallë që ka konflikt interesi me pozicionin që ka, është zotria që sapo foli. Unë e kuptoj shqetësimin tuaj, koleg, për pyetjet që ne po i drejtojmë drejtuesit prokurorisë. Kishte një pyetje specifike aty për a ka politikan në këto përgjimet me krimin organizuar. Besoj do ketë zhvillime shumë shpejt. Prokuria e posaçme dhe ne po presim dhe më pas do të kemi mundësi të flasim për këtë çështje, por nuk ka ndodhur kurrë dhe nuk mund ndodh kurrë që në një republikë parlamentare anëtar të kabinetit qeveritar të diktojnë seancës plenare dhe deputetëve se çfarë duhet flasin, si duhet flasin, si duhet bëjmë pyetje, a do duhet bëjmë pyetje dhe që nga e zhbalancuar. Kolegët tuaj të bëjmë pyetje, asi ka ndaluar njëri, në përputhje me rregulloren ne po bëjmë pyetje, përputhje me ligjin drejtuesi i prokurorisë posaçme po jep përgjigjet ashtu siç ai dëshiron, pa i ndohyr askush në përgjigje, por po ta them qartësisht, është hera e parë dhe e fundit që antar të kabinetit qeveritar përpiqen t'i diktohen seancës plenare se si ky parlament do duhet bëj debatin mbi raportet e institucioneve të pavarura. Dhe e fundit që kisha, e morët fjallën sa po ju përmëndi kolegu Leskaj për kalzim të rem, dhe nuk e kuptova pse nuk latë shpjegime për kalzimin e rem në vënd që të mereshit me nenin 103, 104 apo 105 të regulores. Eko? Kam një respekt të veçantë për të gjitha pyetjet, edhe për cilat... Ju lutem do të mbyllim diskutimet në këtë pikë që të vijë...